A e keni propozuar këtë subjekte të tjera politike ose deputete? Ne sot dhe thamë në takimin konsultativ, po LDK-ja doli, AK-ja doli, e PDK-ja tha dorhequ. Dorhequ çfarë? Dorhequ tha, tash vish me shku në shesh edhe me thonë të dashur qytetarët të Republikës Kosovës dorhiqem nga kush. Nga pozita e deputetit? Deputetës, të shta kanë thënë? Jo, ata votojnë dorheqem nga ministri. Nga ministra? Po e kam bërë. E kam bërë edhe këtë. Zonja Haxhiu, kjo është shumë mirë për opinion publik të atë qartësojmë. A keni dhënë dorheqje ose jo? Po. A keni dhënë tamam dorheqje apo kjo është dorheqje pa... Unë s'po di bre kushtrim cila është domethënë tamam, po ja këtu e kam dorheqjen ku e kam ofruar. Se tamam i bie dorheqja, unë po ju pyes çka jeni ju, po thoni jam ministre, jam deputete. Unë po them se s'mund të bëheni dyat, ju po thoni jam dyat. Nuk po du me qenë dyat. Se edhe me dash po ju po thoni që jeni dyat. Domethënë qeveria, shteti pa qeveri nuk mbetet, nuk mundet. Po mirë, keni mundur ta lëni zëvendës ministrin që ta zëvendës ministri kam përshtypjen. Apo thirrësh në ligjin për qeverinë. Po ka përshtypjen që zëvendës ministri nuk është deputet. Ç'a thot? Edhe ka mundur ai ta bëjë më tutje. Domethënë përfundimi këtu tregohet përfundimi i mandatit të qeverisë. Tregon, po edhe kushtetuta e parashet që në momentin kur dorhiqet kryeministri, qeveria bie. Po. Domethënë është e qartë, nuk ka zëvendës kryeministër pa kryeministrin, nuk ka ministër pa kryeministrin. Në momentin kur kryeministri Kurti, për shembull që zoti Haradinaj, kur ka dhënë dorhiqje ka ra qeveria. Nuk kemi mujt me thonë, hajde se e kena zëvendësin e Ramushit që i ka pas, sa i ka pas, plot. Domethënë nuk kemi mujt me vazhdu ashtu, sepse në momentin që kryeministri jep dorhiqje, këtë parashet edhe ligji për qeverin edhe Kushtetuta e Republikës së Kosovës, pra është qëndrim absurd ai të thuhet që zëvendës kryeministri me gjithë respektin për Besnik Bislimin. Po nuk ka qenë ky ligj apo? Po kushtetutën vreki. Po mirë, pra me dorhiqjen e kryeministrit qeveria bie. Tani ideja ka qenë që të krijohet një situatë e re, prandaj ju keni insistuar në këtë ligj. Që të bëhet ligji për qeverinë. Kush, domethënë, kjo as nuk duhet me mendu që për shembull çka dhe nëse Besnik Bislimi kishte qenë deputet. Çka? Po ndoshta dikush tjetër. Kush emran? Qysh emran kryeministri që ka dhënë dorhiqje? Qysh? Zonja Donika Kërvalla ajo deputete? Është po, Emilia Rexhepi është. Qysh? Edhe ajo deputete. A ka ndonjë zëvendës kryeministri që është deputet? Unë për shembull i kam 2 zëvendësa, çka nëse 2 bëhen deputet? Shkon në nivelin më të ulët, ndoshta sekretari. Po pra. Kushtrim të lutem. Pse po çesheni? Nuk bën kushtrim. Kjo është ligji.